Përshëndetje. Sot jemi para jush për të vazhduar denoncimet e Partisë Demokratike në lidhje me procesin skandaloz të votimeve datës 30 qershor 2019. Tashmë raporti i Oerd është lajmërimi për vdekjen e zgjedhjeve në Shqipëri. Raporti i Oerd, si asnjëherë më përpara, ka shkuar në një thellësi të tillë e cila nuk ka parë vetëm problemet teknike të procesit zgjedhor, por ka hyrë në gurët e themelit që garantojnë jo vetëm procesin zgjedhor, por garantojnë demokracinë dhe provon që tashmë i tërë sistemi i cili garanton zgjedhje të lira të ndershme ka rënë e përjedhoi më 30 qershor nuk kishte zgjedhje. Që prej asaj date ju e keni parë që kryeministri Rama ka heshtur sepse askush nga qeveria nuk është në gjendje që të mbrojë atë që raporti i Oerd e ka faktuar në një raport të detajuar, i cili është raporti më i keq që ose Oerd ka shkruar ndonjëherë për zgjedhjen në Shqipëri. Raporti evidentoi qartë se në Shqipëri administrata publike është e politizuar dhe nën presion politik. Madje ka shkuar aq larg sa ka rekomanduar edhe depolitizimin, një reformim për depolitizimin e administratës publike. Raporti është fare i qartë se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe Kolegji Zgjedhor vepruan si celula politike dhe nën presionin e qeverisë dhe të kryeministrit Edi Rama. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve tashmë është qartë në sytë të gjithëve, një organ i cili nuk garanton as minimumin e një pavarësie dhe paanshmërie në vendimarrje dhe vendimet e marra prej tij kanë qenë haptazi me qëllimin politik për të zhvilluar zgjedhjet që ose Oerd cilësoi si zgjedhje që u zhvilluan pa marrë në konsiderat. Një nga problemet kryesore dhe rekomandimi prioritar kryesor që del nga këto zgjedhje është presioni mbi zgjedhësit. Për fat keq, përsëri ose Oerd rekomandon masa të forta, edhe pse e thanë në 2017, për të siguruar sekretin dhe lirinë e zgjedhësve në votim. Lirinë e zgjedhësve për të votuar pa frikë nga ndëshkimi. Këto janë shkelje të angazhimeve themelore të shtetit shqiptar kashi ose BE-s, pra janë shkelur standardet ndërkombëtare për organizimin e zgjedhjeve. Në mënyrë të veçantë ose Oerd ndalet tek presioni që është ushtruar mbi administratën, mbi zgjedhësit në administratën publike. Presion për të marrë pjesë në aktivitetet e Partisë Socialiste në një fushat pa kundërshtar, presion i cili është jo vetëm i dokumentuar tashmë nga opozita dhe i denoncuar vazhdimisht, por i vërtetuar dhe faktuar edhe nga raporti përfundimtar i Oerd. Shantazhe deri dhe me largimin nga vendet e punës dhe më pas edhe masa të marra drejt për drejt mbi personat. Tashmë, siç thot dhe Oerd në raportin e tij, zgjedhësve ishte lënë vetëm një mundësi, të merrnin pjesë në votim ose të mos merrnin pjesë në votim, dhe të gjithë janë dëshmitar dhe tashmë është faktuar në këtë dokument që zgjedhësit kanë qenë të detyruar përdunshëm për të marrë pjesë në votim. Edhe pse ishte një proces i cili u organizua vetëm nga Partia Socialiste. Fushatën e bëri e vetme. Votimin e organizoi e vetme, duke refuzuar pjesëmarrjen në administrimin e zgjedhjeve të komisioneve të opozitës, të cilëve u takonte me ligj të merrnin pjesë. Dhe ose Oerd e konsideron si një shkelje, duke qenë se edhe numrimin e bën vetëm, përsëri tashmë ne kemi provat dhe do ja paraqisim sot provat për manipulimin skandaloz të procesit të numrimit të votave nga Partia Socialiste. Nëse në vitin 2009 raporti i Oerd përveç se tha që zgjedhjet arritën shumicën ndërmuese standardeve dhe nuk pati prova për manipulim në votim, pavarësisht se Edi Rama pretendonte këtë, kësaj radhe provat janë në sytë të gjithëve për atë manipulim skandaloz që ka ndodhur në procesin e numrimit të votave. Ju tashmë jeni në ndjeni të asaj që është denoncuar dhe është dhe faktuar se si Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka
manipuluar në mënyrë të vazhdueshme pjesëmarrjen në votim, ndërkohë që pjesëmarrja ishte rreth 15% dhe shpeshherë dhe shumë herë më e ulët. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve e manipuloi këtë pjesëmarrje. Ajo që është më e rëndë tashmë janë provat që ne kemi siguruar drejt për drejt nga filmimet e tavolinave të numërimit që disponojnë nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, ku rezulton që grupet e numërimit dhe KZAZ-të e kontrolluara vetëm nga Partia Socialiste kanë manipuluar shifrat e votimit e numërimit që kanë dalë nga numërimi çdo tavoline. Kemi parë shkelje të llojeve të ndryshme. Këto dalin nga filmimet të cilat do t'ju bëhen juve të disponibël, ju mund t'i merrni dhe t'i verifikoni vetë, por janë parë në mënyrë të rregullt që shpeshherë fletët e votimit janë marrë në grup dhe nuk janë numëruar veç. Vendoseshin mbi tavolinë dhe hiqeshin pa u numëruar. Fletë votimit të cilat janë numëruar jashtë kamerave të numërimit që është një detyrim për transparencë që ka kodi zgjedhor. Janë plotësuar fletë votimi bosh në tavolinat e numërimit. Siç do të shihni në këto video, në kutitë e votimit janë gjetur fletë votimi pa vulat e komisionit. Pra thjesht janë futur fletë votimi në kuti jashtë procesit standard të votimit. Ne kemi denoncuar rregullisht faktin që kutitë e votimit janë mbushur me fletë votimi nga Komisioni Socialist vetëm për të arritur objektivin e Partisë Socialiste dhe ju sot keni provat për këtë. Të gjitha këto do t'ju japim detajet të tjera më pas, po të gjitha këto Partia Demokratike. Por, deri më sot, nga prokuroria e përgjithshme dhe nga Prokuroria e Republikës së Shqipërisë nuk ka asnjë veprim për të filluar hetimet manipulojnë me votat e shqiptarëve. Provat janë përpara prokurorisë, por tashmë e kemi të dokumentuar dhe në raport në Odirit, i cili konstaton se pavarësisht asaj që u pa dhe u provua, prokuroria, policia dhe organet ligjë zbatuese nuk kanë marrë asnjë veprim për të nxjerrë të vërtetën dhe për të vënë para drejtësisë personat që manipulojnë, duke ndikuar në këtë formë, duke ndihmuar krijimin e frymës së mosndëshkimit, e cila është në themelet e përkeqësimit të standardeve zgjedhore deri më sot. Ne kemi këtu sot edhe proces verbalet e një numri të komisionet të zonave të administrimit zgjedhor, KZAZ-ve, nga numërimi të cilët kanë deklaruar shifra në tabelat zyrtare të manipuluara dhe nga verifikimi i videove të numërimit, rezultati është krejt i ndryshëm. Për ilustrim do t'ju jap disa raste. Kemi rastin e KZAZ-s numër 62, ura vajgurore, ku rezultati i publikuar nëpërmjet manipulimit nga KZAZ-ja për KACE është 8035 vota, ndërkohë që nga numërimi i votave 1-1 nëpërmjet videoregjistrimit zyrtar janë vetëm 5958 vota. Po ashtu në KZAZ numër 67 në Pogradec janë zyrtarisht 17986 vota, ndërkohë të numëruara fletët votimit 1-1 janë 15487. Pra, jo vetëm kanë manipuluar me shifrat e pjesëmarrjes votim, por kanë mbushur kutitë e votimit me fletë votimit të cilët nuk i përkasin realitetit. Ose Odiri e thot që shpeshherë u pan firma nga e njëjta dorë, e cila është indikatori drejt për drejt i mbushjes kutive të votimit nga komisionerët. Shkojmë mëtej në një element tjetër shumë të rëndësishëm që fakton manipulimin që është bërë
procesit të numërimit votave dhe shpalljes rezultatit. Në KZAZ numër 3 në Shkodër, numri i fletëve të votimit të pavlefshme të deklaruara në proces verbalin zyrtar është vetëm 121, vetëm në atë KZAZ janë 121 vota, që do t'i korespondonte një përqindje pavlefshmërie prej 4.3% në atë KZAZ, ndërkohë që e vërteta është 230 vota të pavlefshme brenda kutisë, pra 2 fishi, ose 9.5%. Pra është manipuluar numri i votave të pavlefshme dhe votat e pavlefshme të cilët nuk janë deklaruar si të tilla janë transferuar kryesisht Partisë Socialiste në atë KZAZ. Në të shkuarën, në vitin 2017, përqindja e fletëve të votimit të pavlefshme në atë KZAZ ka qenë vetëm 2%, pra kemi 4.7 herë rritje të numrit të votave të pavlefshme. Në KZAZ numër 40 në Tiranë, ku konkuronte Velia, kemi të deklaruar zyrtarisht 352 vota, ose vetëm 5.7% e fletëve të votimit pavlefshme në atë KZAZ, ndërkohë që realiteti tregon 756 vota, ose 13%. Ndërkohë në të shkuarën ka qenë vetëm 2.1% numri i votave të pavlefshme në atë KZAZ. Në KZAZ numër 50 në Elbasan, kemi 422 vota të pavlefshme të deklaruara zyrtarisht, dhe ndërkohë nga numërimi me video dalin 815 fletë votimi të pavlefshme. Po kështu në KZAZ numër 67 në Pogradec, kemi 680 fletë votimi të pavlefshme zyrtarisht, ndërkohë që në realitet janë 1025 vota të pavlefshme, vetëm në atë KZAZ. Pra kemi rregullisht përgjysmim të votave të pavlefshme në tabelat e zyrtare të KZAZ-ve. Jemi përpara manipulimit votimit, që është vepër penale e veçantë. Jemi përpara faktit që fletët e votimit të pavlefshme, të cilët nuk janë deklaruar si të tilla, janë transferuar kryesisht Partisë Socialiste. Dhe për këtë ju jap një shembull, në rastin e Tiranës, në rastin e Veliajt, Partia Socialiste rezulton me 5.835 vota në rezultatin zyrtar, ndërkohë që nga numërimi në atë KZAZ dalin vetëm 3.831 vota. Pra janë shtuar votat me çdo formë të mundshme, përfshirë dhe fletët e votimit të pavlefshme. Por nuk ndalet këtu. Kemi një fenomen i cili lidhet drejt për drejt me atë që thamë më parë. Partia Socialiste ka ushtruar në mënyrë brutale presion mbi administratën publike, mbi zgjedhësit që janë të punësuar në administratën publike, të detyruar për të marrë pjesë në votim, përndryshe kërcënoheshin me vendin e punës. Fakti që kemi një rritje dramatike me disa herë të numrit fletëve të votimit pavlefshme është i lidhur drejt për drejt me faktin që punonjësit në administratën publike janë detyruar shkojnë votojnë, edhe më pas, kur kanë patur mundësinë, kanë prishur fletën e votimit. Partia Socialiste, Edi Rama kryeminist, Velia dhe të gjithë zyrtarët e tjerë të Partisë Socialiste janë kujdesur që nëpërmjet Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe administratës zgjedhore që kishin totalisht në kontroll, të fshihet numri i fletëve të votimit pavlefshme, sepse është denoncues pikërisht i këtij presioni që i është bërë administratës publike për të marrë pjesë në votim, të cilët kanë marrë të detyruar, kanë marrë pjesë në votim dhe më pas kanë prishur fletën e votimit. Pra kemi manipulim të numërimit, transferim të votës së pavlefshme tek subjektet zgjedhore, kryesisht Partia Socialiste, dhe gjithë kjo është lidhet drejt për drejt me atë që tham, presioni i ushtruar mbi administratën publike, i cili ka prodhuar këtë rritje dramatike. Për shembull, siç e tham, në rastin e Shkodrës kemi 4.7 herë
rritja e numrit votave të pavlefshme në krahasim me 2017, 6 herë në Tiranë në KZAZ-n numër 40 në raport me 2017, apo 6.4 herë në Elbasan në raport midis 2017 dhe 2019. Nuk ka ndodhur kurrë, mesatarisht ka qenë në këtë përqindje 1.8 deri në 2%, kësaj radhe ka shkuar në nivelet 10 deri në 13% fletat votimit pavlefshëm. Ne ju vëmë në dispozicion dokumentacionin zyrtar të marrë nga KZAZ-ja, gjithashtu videot të cilët janë përdorur për të numëruar 1-1 fletët e votimit në këto KZAZ janë gjithashtu të disponueshme, do të bëhen disponueshme për gazetarët. Sigurisht ajo që thash më përpara është edhe fakti që kemi prokurorinë e Republikës së Shqipërisë e cila e kapur tërësisht nuk ka bërë asnjë veprim deri më sot për të hetuar dhe për të vënë para përgjegjësisë penale ata që kanë manipuluar rezultatin zgjedhor, tashmë në vetvete fals dhe fars që për shkak të procesit, por i manipuluar tashmë edhe me fletët e votimit. Mund të shtoja vetëm që se kolegu Bylykbashi bëri një ekspozet plot të shkeljeve të cilat janë evidentuar nga ana jonë. Përsa i përket filmimeve të cilat do të vëmë në dispozicion, të cilat i tregojnë të gjitha tipologjitë e shkeljeve të cilat ne kemi denoncuar që ka ndodhur në tavolinat e numërimit, si për shembull kalimi i disa fletëve bashku mund të lexohet vetëm me para, ose numërimi dhe tabulimi i fletëve të votimit të cilët nuk kanë kaluar përmes procesit të kamerave. Në radhë parë është shkelje evidentuar e dokumentuar nga ana jonë që nuk përdoret sot këtu për konsumim publik, por ju ftojmë që ju vetë të verifikoni saktësinë e të dhënave të cilat neve ju vëmë në dispozicion. Dhe së dyti shkelja, të cilin ato vërtetojnë, pra filmimet dhe dokumentimi i kamerave, nuk është një shkelje e një aspekti thjesht formal ose e një aksesori të procesit të votimit dhe të numërimit, por detyrimi për grupet e numërimit që të tabulojnë fletët e votimit, mbasi janë numëruar në prezencë të kamerave, ka një qëllim të shumëfish që lidhet drejt për së drejt me vlefshmërinë e gjithë procesit votimit në atë qendër votimi. Pra kalimi i fletës votimit në momentin e numërimit nga të dy anët, pra nga anë e pasme ku verifikohen vullat dhe nga anë e përparme ku verifikohet shpreha e vullnetit, që të shprehur vetëm një herë, është një element substancial i procesit numërimit që lidhet drejt për drejt me vlefshmërinë e procesit votimit. Jo vetëm kaq, por ai bën dhe lidhjen e fletës votimit dhe të vullnetit shprehur me qendrën e votimit përkatëse, e cila presupozohet që të jetë duke u numëruar. Pra verifikimi i procesit vulës tregon që ajo fletë votimi, ai vullneti shprehur ka kaluar përmes procesit të rregullt votimi në qendrën e votimit, ku zgjedhësit i është dhënë në dorë një fletë e vulosur dhe për më tepër e lidh atë vot e cila shënohet në proces verbalin përfundimtar me një qendër të caktuar votimi. Numërimi në grup i fletëve të votimit, ose numërimi jashtë prezencës kamerave të fletëve të votimit, është një proces totalisht i palishëm, që bën nul jo vetëm rezultatin dhe tabulimin e atij rezultati në një qendër votimi përkatës, por gjithë procesin e votimit dhe të administrimit të vullnetit të zgjedhësve në një qendër të caktuar votimi. Pra shkeljet të cilat ju bëjmë sot me dije janë shkelje substanciale, të cilat në një pjesë të madhe të rasteve invalidojnë dhe bëjnë të pavlefshëm gjithë procesin e tabulimit dhe të nxjerrjes së rezultatit përfundimtar në një KZAZ të caktuar ose më tej në një zonë zgjedhore të caktuar që në rastin konkret është bashkia. Këto ishin faktet të cilët ne denoncojmë sot në lidhje me këtë manipulim flagrant të votimeve të datës 30 qershor. Besoj dele qartë përpara jush dhe publikut shqiptar, ndër të tjera arsyeja pse u refuzua që komisionerët e Partisë Demokratike të merrin pjesë në KZAZ, në qendrat e numërimit, në qendrat e votimit dhe në qendrat e numërimit, sepse të gjitha këto në mos do të ndaloheshin, do të dokumentoheshin. Megjithatë, Partia Demokratike ka bërë të mundur dokumentimin duke numëruar një për një çdo fletë votimi të atyre KZAZ-ve dhe përsëris jemi përpara manipulimit të numërimit, vepër penale, transferimit votave tek subjekte të tjera politike, kryesisht Partia Socialiste dhe me gjitha
E gjithë kjo provon që manipulimi i fletë votimit pavlefshme është një tentativë për të fshehur numrin e votave të pavlefshme të bëra nga ata që kanë qenë nën presion të detyruar për të votuar kryesisht në administratën publike. Faleminderit.